Legjenda e Rozafës. Shumë kohë më parë, kur njerëzit flisnin pak dhe muret dëgjonin shumë, tre vëllezër ndërtuan një kështjell mbi Shkodër. Çdo ditë ngrinin muret, çdo natë muret shembeshin, sikur toka të kishte inat personal me ta. Një plak u tha të vërtetën që askush s'do ta dëgjonte. Kështjella s'do të qëndrojë pa një flijim njerëzor. Vëllezërit u betuan se nuk do t'ua tregonin grave. Cila grua do të vinte e para të nesërmen, do të murohej brenda. Dy vëllezërit e mëdhenj e thyen betimin. I paralajmëruan gratë e tyre. Vetëm më i vogli heshti. Të nesërmen erdhi Rozafa, gruaja e tij, me bukë për burrat dhe fëmijë në krah. Kur e kuptoi fatin e saj, nuk bërtiti, nuk mallkoi. Vetëm kërkoi një gjë. Lini jashtë një gji, një dorë, një sy dhe një këmbë, që të ushqej fëmijën, ta përkëdhel, ta shoh dhe të ecë drejt jetës. U murua, kështjella qëndroi, dhe thuhet se edhe sot, nga muret e kalasë së Rozafës, rrjedh qumësht guri, sepse sakrifica nuk vdes kurrë, vetëm ngurtësohet. Po, është e rëndë. Po, është e bukur. Shqipëria ka këtë zakon, nuk t'i jep historitë lehtë, por kur t'i jep, të mbesi në kokë për gjithmonë.